Pamjet magjike nga kisha Josefina Topalli tregon momentin më emocionues së dasmës së të bijës. Vajza Josefina Topalli, të Margarita Topalli, ka kurorzuar dashurinë e saj në martesë ditën e premte me babain e dy fëmijëve të saj, Angjin. Në këtë ditë rëndësishme nuk kanë munguar asurimet nga miqtë dhe familjarët e saj, duke ndarë kështu momente nga ceremonia në kishë, por edhe nga festa në darkë. Urimet më të mira i mori edhe nga vllai dhe kunata, Genardi dhe Cindy, të cilët kanë treguar nëpërmjet Instastorve se sa të lumtur janë për Megin, ndërsa Josefina ka ndarë me të gjithë ndjekësit e saj pamje nga ceremonia në kishë. Ajo u shprehur se momenti më emocionues ishte kur nipi i saj thret mama teksa hyn Megi në altar me tatin. Moment emocionues kur Nikolas thret mama, shkruan Josefina, ndërkohë edhe vet Megi ka falenderuar të gjithë të pranishmit në këtë ceremoni private që u bën pjesë e kësaj dite të rëndësishme për të.